Ndërkohë që ne do të zhvendosemi në panel, aty ku do të flasim për fëmijët, për modën e tyre, e cila prezantohet 2 herë në vit nëpërmjet edicionit të Vizion Plus, se çfarë është prezantuar fundjavën që lan pas. Ne do të flasim për këtë event, por jo vetëm, do të marrim disa informacione me dizajnerat e fëmijëve, me ata që organizojnë këtë aktivitet shumë të këndshëm ku fëmijët janë në qendër të saj, por edhe për veshjet ceremoniale që duket se do të praktikohen dhe gjatë verës, meqense kemi evente, kemi dasma, kemi ceremoni ku edhe fëmijëve i kushtohet një vëmendje e veçantë. Shohim një kolazh foto dhe më pas i prezantoj me vajzat që ndodhen në panel. Nga puna dar, e kthehem në shtëpi, peklozim bashk me shok, fëmijët atuj, dhe ndjevizim, një zemrën që më rrem, kur i parë të qapoj. Bashk me fëmijët njehem unë i gëzuar, njerëzit qytetin tok me tapën shëndes, është vëndi ynë, janë rrugët tona që me djenë si kemi ngritur vetë. Këto ishin vetëm disa prej fotove që na flasim për këtë aktivitet të cilin unë ja prezantova vetëm pak minuta më parë, një event në fakt i cili ka shumë vite që organizohet, sigurisht transformuar dhe i kuruar event pas eventi, meqense gjithçka vjen në përmirësim në çdo fushë dhe jo vetëm këtu. I prezantoj me të ftuarat që ndodhen me mua në studio për të kuptuar pak mbi modën e fëmijëve dhe jo vetëm. Po e nis prezantimin me Alice Muço, e cila vjen këtu si administratore. Mirë se erdhe në studio. Ku një fokus i veçantë kushtohet edhe veshjeve ceremoniale të fëmijëve. Në fakt gjë që ne kemi në re, besoj edhe kur kemi qenë thjesht të ftuar në një dasëm, në një ceremoni tjetër e kështu me radhë, ku shohim atë nuse dhe dhëndrit në miniatur. Ata janë një rol kyç i dasmës, pasi janë fëmijët e familjes. Ata janë drita e syve dhe simbolizojnë shumë gjëra. Këto vajzat e vogla cilësohen si vajzat e luleve, të cilat në momentin që hyn në një ceremoni kanë një rol shumë kyç, sepse hedhin petalet në momentin që futet nusja, ose i mbajnë edhe fustanin gjatë gjithë kohës, janë shumë të kujdesshme dhe marrin shumë seriozisht atë rol. Janë shumë të dashura edhe të qeshura gjatë gjithë kohës dhe thonë o zot sa bukur dhe unë një ditë do bëjmë si ty. Kështu që për të sjellë një mesazh. Vajzat që në këtë moshë fillojnë edhe ndërrojnë për ato princeshat e fornallave. Nusja pretendon të ketë një fëmijë po aq të bukur sa ajo e përzgjedhur që ndodhet atë ditë aty. Kështu që dhe fustani i tyre është po aq i rëndësishëm sa dhe fustani i nuses atë ditë. Ka një rëndësi dhe një peshë që tërheqin një vëmendje. Ja, vërtet. Ne do të flasim për këtë edhe për interesin, por edhe për pjesëmarrjen tuaj në Albania Fashion Kids, ndërkohë që unë dua t'ju prezantoj me organizatoren e këtij eventi, ajo është Jana Hyka. Mirë se erdhe në studio. Që vazhdon të kesh pasionin tënd për fëmijët dhe për krijimet, meqense ndër të tjera u bë goxha kohë që je fokusuar tek pjesa e veshjeve të plazhit, paktën ka qenë ky projekti yt i fundit apo jo? Po, gjatë gjithë kësaj vere ne kemi menduar të sillim një koleksion që i përkon të stinës, edhe gjatë gjithë dimrit na u desh të punonim për një linjë që ishte krejtësisht gjë e re për studion ton. Edhe kjo linjë plazhi mendohet të vazhdojë dhe më tej, duke u kthyer në një brand pak më të zgjeruar në gamë, duke përfshirë dhe intimot. Dhe ishte e çuditshme domethënë përfshirë në një kohë edhe me fëmijët edhe me brandin. Po që mendoj ja dolëm shumë mirë. Ja dolët mirë. Ju prezantoj me Denata Stafa, fashion designer për të rritur, por për fëmijë shumë e talentuar, më kanë thënë. Nuk di se ç'është ky pasioni yti për të fokusuar edhe tek fëmijët. Se duhet thënë, të paktën stilistët her pas here shprehin se të punosh për fëmijë është shumë e vështirë. Është e vështirë, por që të falë shumë kënaqësi dhe shumë dashuri. Kur punon për ata, çlirohet çdo lloj fantazie e mundshme dhe arrin domethënë një lloj pune që ti nuk e ke imagjinuar që e ke bërë. Domethënë është një dashuri shumë e madhe, ndryshe nga të rriturit. Sa vite u bëre në këtë profesion? Kam shumë vite. Unë kam nisë mund ta quaj profesion që 12 vjeç, pasi e kam të trashëguar nga IMM. Aha, do të thonë është një profesion dhe një pasion i trashëguar, i cili ka lindur brenda familjes dhe ty ti kanë dhënë sekretet pa doreza, se janë transmetuar nga brezi në brez. Për fëmijët ke filluar të krijosh vet apo edhe këtë e ke marrë nga mamaja? Jo, tek linja e fëmijëve jam fut totalisht vet, pasi mami është marrë gjithmonë në pjesën e të rriturve. Por që ndoshta është edhe kjo që un jam vet një nënë e re dhe normalisht e kam dashurinë të dyfishuar për fëmijët.
Kuptoj. Dhe kur krijon për fëmijën tënd, besoj do të jetë një tjetër kënaqësi më e madhe kur e sheh që gjithçka që ka veshur është e punuar nga vetë mami, që më me shumë dashuri s'ka ku të shkoj. Vazhdon të jetë një ndër eventet e veçanta në fakt, sepse nuk ka të tjera të kësaj natyre të paktën në informacionin tim, ku fëmijëve i kushtohet pasarela, i kushtohet vëmendja e stiliste, e pjesës tjetër që ofron produkte për fëmijë e kështu me radhë. Vazhdon të jetë bashkëpunimi po njësoj me kaq shumë interes, pjesëmarrja, publiku, fëmijët vetë që ngjiten në pasarelë dhe ekspozojnë veshjet. Kësaj radhe ka qenë e veçantë pasi u rishtua edhe një grup mosha 13-14, që është limiti i moshës që ne pranojmë. Duke qenë se më përpara formati ka pasur dhe pjesën e junior steps të adoleshentëve dhe më pasur reduktuar për shkak numrit të madh, ishte veçantë ti kishim edhe një herë këta pjesëmarrës, pasi disa veshje ka nevojë të ekspozohen në trupa pak më të gjatë, në trupa pak më të mëdhenj. Dhe kjo lloj audiencë re, domethënë nga adoleshentët, ishte sërish e këndshme pasi ne mundëm promovojmë koleksionet të cilat kishin nevojë për këtë lloj grup moshe dhe ato patën edhe një ftesë nga kompani, agjenci fotografish dhe reklamash për të bërë pjesë, duke qenë se kalonin moshën dhe nuk mund të ishin më pjesë e jona pasi limiti 14 mbaron. Ato u ftuan për të futur në kompani të tjera dhe për të vazhduar modelingun për një moshë më të madhe. Pastaj audienca nga publiku vazhdon të jetë pasi është i vetmi format i cili mund të tregojë trendet e vitit ose markat, stilistët e rinj të cilët promovojnë koleksione. Për shembull, për ne ishte eksperjenca e parë të kishim edhe Denatën si stiliste fëmijësh dhe për audiencën ishte një boom pasi koleksioni ishte diçka komplet e papritur. Pastaj janë, siç tha dhe Alisi, eventet e nusërisë të cilat tani në guzh i prekin komplet, domethënë familjet tona. Dhe fëmijët gjithmonë mbeten një pjesë e rëndësishme pasi duhet dini që prindërit për fëmijët kushtojnë një audiencë më të madhe, kushtojnë një vëmendje më të madhe. Investojnë edhe shumë më shumë për veshjet dhe lukun e tyre, duke qenë se ne kemi thënë drita e syve. Drita e syve, aty nuk kursehet, pra nëse prindërit për vete do të frenohen pak. Ishte edhe diçka e veçantë, pasi ne gjithmonë jemi mësuar që salla jonë të ketë një pamje high-tech apo të jetë me ato ekranet dhe duke qenë kësaj radhe verë, duke pasur këto fustane, edhe salla ishte më florale, ishte si një kopshi Eden i imagjinuar. Dhe kjo falë bashkëpunimit me Alisin. Ja, po shojmë disa foto? Po, shkudo me bar, me lule, me tapet bari. Shumë këndshëm. Në fakt që bota e fëmijëve të tillë pasarel do, sepse ata janë brenda botës të vet, janë një princeshë që po ecën në një pyll të improvizuar. Vazhdon të jetë traditë në çdo dansëm çifti i vogël, pra djali dhe vajza me kostum dhe me fustan të bardhë? Ata gjithmonë do ngelen, sepse është një traditë që ne përveç se i kemi traditat tona, ne huazojmë dhe shumë tradita. Gjëra që e krijojnë eventin akoma dhe më interesant, sepse këtë duam. Në fund të ditës të mbahet mend që sa bukur kaluam në atë dasëm, sa të këndshëm ishin fëmijët që bënin pjesë, sa bukur ishin veshur që të gjithë. Momentet rolet kryesore janë momenti që hynusja në sallë apo dhe kur bëhet ceremonia në kish. Aty ato ndoshta e ndjejnë potencialin më të madh, sepse është momenti që ata hyn të parët dhe jo si në sallë që hyn mbrapa nuses. Kështu që gjithë syt janë tek ata të dy, në momentin që hedhin petalet edhe ndjen veten shumë më ndryshe. Tani, veshja e fëmijëve duhet të përshtatet me veshjen e nusës dhe të dhëndrit, pra kur një vajzë e vogël vjen dhe zgjedh fustanin e saj, duhet të jetë në të njëjtën linjë me fustanin e nusës, si funksionon përgjithsisht, apo zgjedhin çfarë duan? Kjo funksionon në bazë të koleksioneve që ne prodhojmë. Normalisht ka koleksione që vijnë në format e fustaneve voluminoz, që normalisht aty edhe fustani i vajzës shoqëruese do jetë po i tillë. Me të njëjtin stil. Tematikat e ngjyrave do ruhen që të dyja, por e rëndësishme është që në gamë të duken të dyja njësoj. Normalisht e preferojnë këtë gjë. Ndryshe nga vite më parë, ku pjesa më e madhe e veshjeve që prezantoheshin ishin të marra nga marka, nga koleksione, nga dyqane fëmijësh, ndërsa stilistët vetëm këto 2 vjet e fundit janë bërë pjesë.
Jo, në fakt ka vite që procedohet me stilist, por janë shumë të pakët. Unë mbajmë koleksionin e dimrit që sërish ishte një stiliste. 2 vitet e fundit ka qenë e këndshme pasi ka pasur stilist të rinj të cilët kanë qenë edhe të panjohur, jo vetëm për stafin ton, por edhe për publikun shqiptar. Edhe ka qenë e këndshme pasi këta stilist të rinj sollën dhe rryma të reja, sollën një frym akoma më të plotësuar, veshje akoma duke i marrë edhe te prodhimi tyre, pra po t'i hym në temën e ngushtë të rrëvaqësisë e gelit, etiketat, mënyra se si ajo brandohet, ka qenë shumë e mirë fillt, edhe unë e kam për krenari faktikisht pasi ka qenë qëllimi im që stilistët shqiptar të futen edhe në tregun e fëmijëve dhe pse jo një ditë arritet dhe jetë që ata të konkurojnë edhe tregun jashtë. Dhe në fakt shumë paka, e thamë edhe në fillim, stilistët shqiptar që merren me veshje meshkujsh dhe fëmijësh janë shumë të rrallë nga stilistët që kujdesen për femrat. Janë të pak. Ka më pak treg, apo të farë? Jo, duke parë, dhe si që tha dhe Jana që parë që tek fëmijët është një treg, do me thënë, më i mirë pritur, pasi prindërit është kjo pjesa që shpenzojnë edhe duan që fëmijët e tyre duken sa më bukur, por që është linjë shumë e vështirë që të merret përsipër, duke filluar që te stilimi, te materialet, që janë pjesa më e vështirë e gjithë koleksionit, e gjithë punës që mund të bësh me fëmijët. Ti vetë për cilën mosh ke provuar të qepësh deri më tani? Minimumi dhe maksimum? Nga 0. Nga 0? E kuptoj. Dhe me thënë që në muajt e parë, një fëmijë mund t'i bëhet një veshje me porësi. Pa problem. Pa problem. Dhe qëfar ke parasysh ti? Pra veshjet e fëmijëve, qëfar duhet të kenë si primaret e tyre, si kusht kryesor? Kushtën kryesor e kam që fëmija duhet të paktën, këtu tek neve mos të duket ai fëmija i rritur para kohe, të ketë elementet që i përkasin një fëmije. Normalisht do t'i modernizojmë, sepse prandaj edhe stilojmë një veshje dhe prandaj e personalizojmë, por që duhet gjithmonë të ruajmë kornizat brenda normales për një fëmijë. Kush janë, po themi, momentet apo eventet e jetës së një fëmije që të paktën duhet t'i bëhet një veshje personalizuar? Tani po i bëjnë për çfarëdo lloj eventi, por që më përmend disa. Cilat janë momentet të zakonta që prindrit vinë me fëmijën? Eventi më i zakonshëm që bëjnë është ditëlindja e parë. Domethënë është ajo që merr më tepër rëndësi. Dhe çfarë kërkojnë në tilla festa? Varet nga eventimenti që bëjnë. Nëse e bëjnë të madhe, normalisht kërkojnë që të kenë një fustan goxha klasik, të bukur, shumë herë më të veçantë. Ndërsa kur bëjnë festa që janë festa normale me fëmijë, animator, të tilla gjëra, preferojnë tipi tutus, një bluzë të personalizuar me numër, me emër. Varet gjithmonë nga mënyra se si organizohen. E kuptoj. Po për dasma? Për dasma, tani ka filluar të moda fundit që duhet bën kombinim me mamin. Kombinim me mamin, ky është trendi, domethënë. Ky domethënë është një trend që po pushton pjesën më të madhe të mamave të reja. Që i veshin edhe këtu është, domethënë, një fije shumë e holl i ndan, besoj, për të mos e bërë vajzën si një grua e vogël dhe mamin si një fëmijë. Zakonisht përshtaten mamat me fëmijët, kështu që është një çik më e lehtë. Pranoj mamat të vishen si vajzat vogël, apo pse jo? Edhe justifikojnë pak veshjen e tyre sepse janë përshtatur vajzës. Është më ndryshe. Kush është mosha që e fëmijëve që duan të vishen si mami? Duke filluar nga 5 deri në 10. 5 deri në 10. Është mosha që kuptojnë. Si babi, pastaj djemtë në përgjithësi gjithmonë janë më të përshtatshëm me prindërit, me baballarët, pasi është pjesa e pantallonit, këmisha është më e kollajt. Pak a shumë, domethënë vetëm ngjyra është ajo që i bën identike. E kuptoj. Këto fustanit që ne pam edhe po i shohim ndërkohë, a janë komode apo i veshin vetëm për të bërë hedhjen e luleve, fotografi dhe pastaj ndrohen? Si që vesh nusja një zhupon poshtë fustanit të fryrë edhe për gocat e vogla. Kështë di me sa qef e kanë, no? Kur vide vishen ashtu? Ato mahnite në momentin që një pasqyrë. Shikojnë vetë. Se po imaginoja, ma të fustanin e fryrë. Mendojnë, do me thënë, fillojnë aktrojnë me njëherë, më shumë se sa nusja ndo njëherë. Kështu që e kanë futën në rol direkte. Kuptoj. Pastaj, si veshje të dy, çfarë mund të marrin, apo çfarë të duan vetë?
Ka raste që e mbajnë gjatë gjithë darkës të njëjtën veshje, ose pastaj veshin diçka që është më pak e fryrë edhe me materiale më të holla, tyll në mënyrë që ato domethënë të luajnë gjithë natën me njëri tjetrin. Ja, e kuptoj. Edhe ndrohen. Blihen apo merren me qira edhe këto fustanet e vogla? Po fustanet neve domethënë i japim me qira në fustanin tonë, ndërsa ka fëmijë që edhe i blejnë varet në bazë të mundësive gjithmonë. Kështu që por ideja e të dhënit me qira është disi e leverdishme sepse dhe fëmijët sot kanë peka, duan një herë ta veshin një fustan. Po në fakt ata do rriten, kështu që vitin tjetër ja dhe një vit, ja dhe dy po zoti bëjmë. Kështu që sa dasma do të kenë brenda 2 vitesh për t'i veshur edhe për t'i riveshur. Po kostumet e çunave apo? Kostumet e çunave ne personalisht nuk merremi, por që fëmijët prapë edhe ata Tu mund dalin edhe të keqepura pastaj. Po, alternojnë të keqepura më shumë sepse normalisht janë në rritje dhe siç mund të ketë për masat këtë vit. Megjithëse djem janë edhe më komod, domethënë një këmishë e bardhë, një papion, u kthehet bëhet një veshje ceremoniale edhe direkte. Edhe një papion se i kanë qef detajet edhe djem, nuk janë ndryshe nga vajzat. E kuptoj. E ndërkohë dimër dhe verë janë dy momentet që organizohet të bëjnë Fashion Kids apo jo? Ku është ndryshimi mes tinëve? Domethënë nëse krahasojmë sezonin e dimrit me pelichet, me pelushrat dhe me këto veshjet dimërore, me ato të verës, kush të rreq më shumë ty personalisht dhe pastaj si është dhe interesi i pjesës tjetër që bashkëpunon? Në fakt unë funksionon ndryshe nga publiku sepse unë kam një pasion personal për veshjet e dimrit, duke qenë se janë të rënda. Edhe unë i dashuroj materialet e dimrit, pelichet, qoftë eko, qoftë origjinale, qoftë lëkurat. Por të fëmijët veshjet e verës mbeten të preferuarat pasi dihet që një princesh do fustanin e saj me lule, floral, me materiale glitter, domethënë për publikun me xixa, me shkëlqim. Ndërsa edhe për djem çuditërisht ata i kanë qef ato këmisha që i përveshin, duan të lirë sepse janë fëmijë, duan të luajnë. Ilën pak fëmijën se nuk po shohim fëmijë tani. Po shohim rroba banjo. Ato që përmendëm pak në fillim të këtij emisioni. Të prodhosh rroba banjo jo gjithmonë ndodh në Shqipëri, ka një tendencë vitet e fundit pra për të bërë veshje edhe intime të qepura vet, pra jo vetëm të sjella nga marka të ndryshme. The që kemi punuar gjatë gjithë dimrit për të sjellë një koleksion të tillë. Pa. Në fakt, koleksioni ka qenë i limituar, duke qenë se ishte ideja që këtë verë të eksperimentoj me tregun, se si do mirë pritej, dhe më pas pritet që në shtator, duke qenë se pam që kishte rezultat pozitiv, pritet që kjo gamë të shtohet shumë dhe të riprodhohet në numra, në seri, sepse deri tani ka qenë me numra të limituar për të parë nëse publiku do ta pëlqente si koleksion, pasi është guxim me kristalet, gjithmonë është rrezikshmëri, pasi jo të gjithë trupat dëshirojnë që të mbajnë kristale apo të mbajnë aksesorë të rëndë, pasi jam mësuar me materiale të zakonshme të rroba banjeve që janë elastike, të thjeshta, komode. Ai materiali plastik. Lindi ideja që jo të gjithë duan të jenë kaq thjesht, duan të fitojnë vëmendje në plazh, duan që ato beachbaret të kenë vëmendje të plot, duan që në festa, vërtet janë festa që mbajnë rroba banjo, por ato rroba banjo të kthehen në luksoze, të kthehen në motivuese, të kthehen në tërheqëse. Domethënë, sidomos te femrat, sepse për femrat dedikohet dhe linja, është gjithmonë ajo që ne duam të fitojmë vëmendje. Dhe koleksioni është bërë me këtë qëllim. Çfarë do të bënte të ktheheshin kokat? Dhe këto rroba banjo dhe këto veshje plazhi, se nuk kemi vetëm rroba banjo, në fakt janë edhe pjesa e veshjeve të holla që mbahet sipër për të lëvizur, për të ecur nëpër pishtinë dhe jo vetëm. Shallet, kimonat me të njëjtin material. Këto janë tendenca që vinë, domethënë veshjet janë krijuar sipas tendencave që bota ka propozuar apo janë krijime të mirëfillta të bëra nga ty? Në fakt, ajo që mua më ka frymëzuar nga bota ka qenë një pjesë e koleksionit me materialin e velutës. Pjesa tjetër më pas, unë duke qenë se kam qenë kundër çfarë po prodhohej një seri që unë e shifja kudo, edhe ishe shumë e lodhshme për syrin tim që edhe unë vetë si një person që duhet bëj rroba banjo, nuk doja që të bëj diçka që nesër në plazh e kanë të gjithë, dhe të bëja diçka komplet të veçantë. Megjithatë, duke qenë se edhe një këmishë, edhe një fustan do dhe rëndon që kushdo stilist mund t'i vej diçka të personalizuar vetëm, por i ngjason me tjetrën. Kështu që ka rroba banjo që kanë stile që janë parë dhe më përpara, disa janë dhe pak retro në stilin e tyre, por unë jam munduar të sjell një koleksion që i përshtatet çdo lloj trupi, mbulon defekte, për shembull pjesa e barqeve që tashmë jo gjithë mund të palestrohen, pasi palestra nuk është në dëshirën e gjithë femrave. Përkundrazi, tipi im për shembull nuk e dëshiron
farë, e bën me dhunë. Po, dhe ne ndërkohë po shihnim edhe rroba banjo. Po, dhe ka rroba banjo që mbulojnë këto defekte. Ka femra për shembull që për shkak të moshës apo për shkak të lindjeve kanë dëmtime, kanë të çarën e gjoks, kanë celulitin, që janë fenomene që ndodhen dhe duhen pranuar, por mund t'i reduktojmë nëpërmjet veshjes. Ka pastaj pjesë të koleksionit që janë shumë provokuese, janë sensuale, janë për ato që nuk i kanë kohë që ne përmendëm përpara. Dhe këto janë për trupa që vërtet duan ta fitojnë vëmendjen dhe thonë unë këtë trup kam luftuar për të qenë. Dhe duan ta ekspozojnë. Për ato që duan të jenë të ekspozuara dhe kanë plazhet dhe pishinën në një formë të mirë pasarele apo jo, se ndodh që janë edhe këto të pranishme në plazhet apo në ambientet e tjera. Vazhdojmë të shohim rroba banjo të ngjyrave të ndryshme, shoh që nuk është mbetur tek një ngjyrë apo tek një model. Pam jeshile, të kuqen, të bardhën, të zezën, të gjitha ishin të pranishme. Është luajtur shumë me ngjyrat e koraleve, domethënë portokallja e koralit, lejlaja e koralit, algat jeshile, algat xhuzhin dhe e bardha që ka qenë tendencë e vitit. Pastaj pjesa tjetër e koleksionit është me temina dhe është luajtur me teminat e gjithë ngjyrave, duke qenë se unë kam dashur që secila vajzë ose grua në moshë të gjej vetëm në ngjyrën që ajo preferon më shumë. Pavarësisht se unë kam qëndruar shumë te çfarë ndodh te bota në ujë, në ngjyrat e nën ujit, por ja, për shembull kjo është tipike e koraleve të Mesdiut. Ndërsa këto ngjyrat shampanjë neutrale janë ngjyra që unë i preferoj jo vetëm te rroba banjit, por në çdo gjë që dizenjoj, duke qenë se ngjyra e lëkurës së trupit është gjithmonë tërheqëse. Dhe në momentin që nxihesh apo kështu ajo ekspozon. Po, plus që është një ngjyrë që përshtatet mirë tek vjonte, tek brunet dhe jo vetëm. Pastaj kanë qenë edhe këto, për shembull që po shfaqen e kanë këto lojra gjeometrike, me figura gjeometrike, tani sidomos që po bëhet linja e sportit, ajo është komplet me motivim gjeometrik, sport, duke qenë se bëjnë edhe lëvizjen dhe janë pikërisht vijat, format gjeometrike që bëjnë trupin të duket më i dobët, më i gjerë. Edhe ka qenë një problem shumë serioz këtë verë për vajzat që janë shumë të dobta, një tendencë për të qenë pak më latine, për të shëndosh, unë dua të dukem pak më e shëndosh. Domethënë ky është halli, duhet duken më e dobët, duhet duken më e shëndosh. Dhe për të bërë këtë efekt, unë kam zgjedhur materiale që kanë printime gjeometrike, pra kjo është linja sport, e cila nuk ka dalë akoma, starton tani mendoj për një javë ose 2 javë. Ja, kuptoj. Se po ja bëj dhe marketingun. Jo, mirë, ne morëm informacione që na duhen, sido që të jetë. Për ta mbyllur çfarë do themi, për mamat, për baballarët, për fëmijët, për ata që kanë plane dhe duan të dinë çfarë të veshin, për prindrit që po mendojnë kemi këtë fest, po çfarë do i vesh vajzës, çfarë do i vesh djalit. Çfarë do të kemi parasysh? 3 këshilla, i marrim dot nga ty? 3 këshilla. Duhet gjëja e parë, domethënë ideja është që duhet përshtatemi sa më tepër me fëmijën. Me fëmijën. Ta pyesim çfarë fëmia do një. Duhet të dim se ç'a kërkon fëmia, sepse ka prind që vinë e sjellin fëmijën edhe thonë duam sepse kështu pëlqen mua, ndërkohë që fëmia pëlqen diçka tjetër. Kushti i parë të mos i të ndajnë për t'i dhënë shijen e tyre. E drejtë. Diçka tjetër pastaj është që mua personalisht më pëlqente që sa më pak ngjashmëri midis nënës edhe fëmijës. Sa më pak ngjashmëri. Sa më pak. Okej, domethënë je kundra këtij trendit me çfarë kuptojmë. Po, gjithsecili duhet të ruaj si mund të them identitetin e tij, tritet me frymën e vet, jo me atë që do të marri nga dikush tjetër, qoftë ai edhe nëna apo babai. Ne kuptoj. Për ta mbyllur, lam në një gjë që mund ta themi? Thjesht janë të gjithë fëmijët të gëzuar. Kjo është më e rëndësishme në fakt. Të gjitha çfarë krijojmë rreth rrotull, domethënë aty e kemi përbusjeshet e tyre. Shumë e drejtë. Unë ju falenderoj që ishit në studio. Ju uroj suksese në punën tuaja dhe kalofshi një verë të bukur e të gëzuar. Faleminderit. Falenderoj që ishit këtu. Kemi publicitet, kemi kuzhinë, do kthehemi në studio, kemi 2 pjesë të tjera të emisionit me të ftuar të tjerë, por hapashapi ju prezantojmë në vijim të Mesditë.